do i këshilloje Donald Veshaj dhe Bora Zemanit, kështu përgjigjet Ermal Mamaqi. I ftuar në një emision, Ermal Mamaqi foli mbi trajnimet dhe librin që po shkruan së fundmi. I pyetur nga Armina Mevlani se çfarë do të këshillonte Donald Veshaj, ai tha se do të sugjeronte për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Të stabilizoj me ndjenjat, ndërsa Bora Zemanit ai tha se i këshillon të kushtoj pak më shumë kohë qetësisë fizike pasi lodhet shumë çdo ditë në punë. Çfarë do i këshilloje Amarda Toskës? Të flej pak më shumë e të qetësoj trupin e saj. Unë jam aty kur ajo fle. Do t'i këshilloje që të kushonte më shumë vëmendje tek burri e më pak tek kalamajt. Çfarë do t'i këshilloje Donaldit? Të organizohet me shpejtësi dhe të stabilizohet me ndjenjat. Po Bora Zemanit, nuk do të ngatërrohe më me këto gjëra në televizion. Do i këshilloje t'i kushtonte më shumë kohë qetësisë fizike, sepse punon non-stop çdo ditë, ka thënë ai ndër të tjera.